Tani në treg, numri i ri i revistës Living. 230 faqe, ku do të gjeni gjithçka. Flower Power, Agnesa Vuthaj. Një kafe me vajzat as pak të ngjashme të tip. Fiordi Bosco, aty ku shtëpia e ëndrave bëhet realitet. Hetem Ramadani, kam zbuluar eliksirin e përjetësisë. Një apartament klasik i riinterpretuar. Golat e Eva Muratit. Samiti që usolli shqiptarëve paqen. Lëreni shpirtin të fluturoj. Maska bukurie, e di që mund ta bësh vetë. Avignon, kryeqyteti i verës dhe kulinarisë. Receta të stinës nga Linda Fishta. Jeto bukur, jeto me Living.